fëqie. Nuk kam krenar aty. I kreshtik spa ju, nuk kam qenë. Malet tona më të larta, detet tona më të kaltra. Krenar edhe ti bash aty. E para, e dyta nuk jam delirant si ty. Që e quaj veten kryetar parti e pa parti, se ti s'ke as asnjë. Po se kthejmë në një debat personal. Do ta shohim. Po do ta shohim. Ti tre çere me njerëzit. Ti tre çere ku aty që kishe. Edhe që trajton lirin, pse ata të rinë tuaj që ndajnë fetushka çfarë janë? Ty të lanë në rrugëve. Po jo pra, ti përmenda fetushkat për të thënë që s'ke koherencë politike, nuk e lidhe me politikën ti. Po në rregull. Domethënë ke ardhur si po, ke ardhur si manekin për të kopjuar Erion Velin. Nuk e kopjon dot. Je lart. Po Erion Velin, Erion Velin. Je zero. Dëgjoj këtu tani. Erion Velin e ka bër kryetar jot kryetar bashkie. Asgë. Me Erion Velin, kryetaria jote e dikurshme Monika Kremani ka votuar rritjen e çmimit të ujit në Tiranë. Kur un protestoja jashtë. Është mashtrim. Erion Velin. Është mashtrim. Kush është mashtrim? Keni votuar ju rritjen e çmimit të ujit në Tiranë? Është mashtrim. Mban përgjegjësi për këtë që thua? Është mashtrim. Atëherë më lër këtu, do ta fusësh live tani? Futë. Do ta fusësh live? Tani vot votimin e LSI-s për rritjen e çmimit të ujit në Tiranë ta gjejmë ju kupt tani. Po do ta gjejmë tani, do të vjen stafi të vajë. Do ta gjejmë tani, po nuk tani do ta fusim live që ju keni rrit çmimin bashkë me Velin. Do ujit në Tiranë. Dhe uji sot nuk ka. Dhe keni marrë lekët kot. Nuk jam LSI-a unë. Po, po nuk jam LSI. Po kush je ti? Kush je? Po e kupton që je out. Kush je pra? E kupton që je out. Kush je? Je partia e Liris, nga vjen ajo? Nuk vjen nga LSI ajo. Ti fut kasetën dhe vjen. Jo, më pasi gjet edhe bën vendime të gabuara me një subjekt. Ngrokë emrin edhe u çliroke. Po nuk ka vje bro, po nuk u la. Ka bërë PS. K. Nga partia e punës kaloi edhe ikën më katër. Jo, mora aty janë pushkati. Da, po pra tani. Tani ngrokë emrin ikën më katër. Tani këtu tani vjen ose kopje Erion Velis, ose si një politikan. Ja, se ta tregoj unë Erion Velin tani, se do të gjej videon ku me Erion Velin, kra për kra kryetarja jote voton dhe të rrisë të shmimin e ujë të tiranë. Edhe unë protestoja jashtë. O, zoti Lapaj, se ke dhe një mbijem për të nderuar që nuk e përfajson të. Dale ta, emri im me ditit. Po të e di se kam shumë miq Lapaj në Saratë dhe tani dëgjoj. As votën nuk t'japim. Dëgjoj tani. Po të lutem, se i kam miq të mi. Tani mos e bëjmë personale. Ja kaloj, jo nuk kam votën e kaloj, por po të them. Ja kaloj status të merr që e çoj duke ngjitur me Vinovil Parulla, zotëri. Ja, ja. Sepse unë s'ka pasur kur kryetare partie. Po. Ke qenë duke ngjitur fetushka. Po. Unë kam thënë, unë s'kam pasur kur kryetare partie. Po, ja, ja, ja. Dhe me që më përmënda i marën, që ti ke frikë të shkosë, se ti nuk vete do të nga Sarandë, asë në shpia jote zvete, e di këtë. Unë jam i marë jote në fshatin të anishtë i është i marë, se ke i dena po se ke. Po prande po thënë, ti nuk shkojë të asë në shpitarë, se ti... Se ty asë në Sarandë nuk të pranërën. Në rrëve. Se ke halet e tua, ke pas problemet e tua. Dakord, shumë. Se ke qenë pa qef në atë kohë. Po, shumë. Dhe ke pas shumë halë. Dakord. Tani, unë do të tregosh mua halet që kam pasur. Dhe që tani halet tuaja, po shaqë halet kur, po nuk do i zgjidhim robur. Ço halet që keni. Ço, ço. Tani mos e kthemi debat personal. Po ti nuk po më le të. Po ç'të të lëu ti? Ti je përfaqësues i një partie që sepse nuk shkon dot patërtis këtë vend. Po ç'ka ka bërë? Ç'të të lëu? Ç'ka ka bërë të disu? Jo. Po patërtim nga çdo anë, 20% nga çdo anë. Kum? Po në çdo anë partia 20%. Kush më? Po ju më. Po kush? Partia 20%. Okej. Kush është emri? Partia ju. Kush? Cila parti ju? Ajo më, që ti. Po lejmë këto, më thua emrin. Ti je shqiptarët. Po ti i di. Ja se ta çoj unë. Më thua një emër. Kush është 20%? Okej. Tani e kuptoni ku kemi katandisur tani? Ku kemi katandisur tani? Ai 20% i të administratës, më din, kjo është marrëveshje e shkruar. Dhe një gjë kuptoj. Kemi katandisur që kemi dalë nga tema, për shembull. Mos e thuhet katandisje kjo që kalojmë. Se kot e kupton. Të kalojmë. Tani ai më thon, un kam zbuluar marrëveshjen, ky më thot un kam bërë betejë. E ke zbuluar marrëveshjen si gazetar, po patjetër, patjetër. Çfarë partie are? Edhe kam ke mbajtur gjatë edhe ke qenë. Tani mund të thuaj zotërisë tani. Po ja them patjetër se un kam qenë gazetar si ty. Tani thot kryetari i partisë ka pasur vazhdoj ti kalove në anën tjetër të politikës. Po dëgjoj. Okej. Tash më flet për Imarën, ai nuk shkel dot në shpinën e vet, se nuk e duam, e kupton. Atëherë. Asnjë soj si të them unë nuk shkel në kolonë se nuk më do gjysmë fisë tim. Mirë, unë them ta kalojmë personale dhe shkojmë tek filmi. Më fal, edhe këtë dhe më që jemi ke reforma. Tani ky zotë jam, bëra reformën. Ti të neverit gjithë Saranda sot me qënë se thua së shkoj do të në shpitim. Po të akort, më të akort. Unë në Saranda shkoj sa e të tua, dalë në këmë, lajë në detë, edhe jam birë nderuarit i qytetit. E besoj, po ke një mbjemër shumë të madhë që ti nuk e përfajson të tani. Se unë i kam të madhë, gjithë. Tu jam dakord me ty që nuk po përfaqësoj në nivelin e dur, duhet të bëj më shumë. Një dhe avokat që ka që ka Rapo Lapës që ka vënë gjoksit e shpërbau në amiku ka se përfaqëson dot se ti jam strnipi ti nuk po ve gjoksin apo jam nipi ti nuk po ve gjoksin ti po ve atë që vën këta Sulejman
Dimaj që kanë dëshmor pra dhe jam stërnipi, jam stërnipi i zaimuarën pra ima që kanë dëshmor për bandartëve në mbrojtjen e kufive të Kosovës. Jam familjar i 6 dëshmorëve të atë dhëut. Tani ti me mua nuk ke fare, nuk ka as je. Po mos kisha asgjë me ty po me çapën. Dhe me që jemi ke sistem. Faleminderit që e the që vinë ai familje e madhe. Faleminderit. Po nuk e përfaqëson, e thekson. Po ecër. Nuk e përfaqëson. Okej. Tani me qemi të reforma. Të bëjmë dakord tani personalin, se kemi dhe dy njërës tjerë dhe i dëgjojmë. A i se filloj partia juaj. A shkojmë ke gjoha? Të kërkojmë ndjes. Shkojmë ke gjoha. Të kërkojmë ndjes i ndërruar. Kam dhe diçka. Thuaj. Tani kjo zotëria, që e kuptam, të në thëmë, e kapa unë minimalisht në 5 mashtrime. 5 mashtrime. Ko, pa, pa, pa. Pra ne po them, është asgjë në thënë nuk bëhet. Po lëre për tani personale. Po dua të të fiksoj. Me që jemi ke reforma. Tani ky, që përmbron reformën dhe thot ambasada, thot, se fletë të këpëm, se këshu e ka kasetën, ma di unë e kam përkenari që jam përfajsusi i të vetmes parti patriotike në vënd. Prapë të cive të... Po, duha të akthej prapë të reforma. Me që jemi ke reforma, tani, e shkjo reformë që një të afërmin e këti zotërisë e kanë zirë nga sistemi. Po, që? Tani, më falë. Kjo më rritë vlerat mua. Po më falë pra. Unë nuk e kam personali. Po unë e mbroj reformën edhe pse një të afrin ti me ka goditur. Po më falë, po më falë. Po mund jetë për gabim. Po më falë. A të mbaroj? Kjo më lavdëron mua. Kjo më ngrë shumë. Më bën fisnik shumë. Unë dua që ti tani të tërgosh njërë. Dhe zotrin aty e kanë dhjerë reforma. Po duke të korruptuar. Po duat të shpemi i gjumë. I tolla të keqes parë. Ose dhe thoshe ti atë. Se për mua është prokurori i prish. Kjo më lavdëron shumë mua. Për mua është zotria me krau tim të majtë është prokurori i prish. Tani ta mbaroj. Po, do të thënë ky është i mirë, kurse ai më është i keq. Jo, jo. Po nuk po thash atë mos se përmendi atë. Po më le kjo më lart forma. Ti shtrekon një fytyrë njerëzve që Adriatikun është parimor, nuk e ka personal. Këtë ta ndaj mirë.